Mr. Benjamin, first I wanted to ask you... Zoti Benjamin, cili është mendimi juaj për procesin e zgjedhjeve të fundit në Shqipëri? ...of the election in Albania. Well, of course, it's important to note at the outset that the election process is not yet concluded, and so as there are... Është e rëndësishme të theksohet që në fillim se procesi zgjedhor nuk ka përfunduar ende, kështu ndërsa ka përfundime paraprake deri më sot, një vlerësim i plot i procesit zgjedhor do të mund të bëhet vetëm kur procesi të ketë përfunduar. Megjithatë, disa nga deklaratat paraprake që kanë dalë nga Odir dhe Krik kanë bërë disa vlerësime pozitive në lidhje me procesin, veçanërisht për administrimin e zgjedhjeve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pavarësisht nga koha e shkurtër në dispozicion pas ndryshimeve në procedurën e zgjedhjeve. Por njëkohësisht kemi parë dhe vëzhguesit kanë raportuar dhe nënvizuar probleme, duke folur për shkelje të ngjashme me ato të cikleve të mëparshme zgjedhore. U referohen pretendimeve për blerje votash, friksim votuesish dhe fatkeqësisht episode lokale të dhunës partijake, mbulim të pabalancuar nga mediat dhe përdorim të diskutueshëm në mos të paligjshëm të burimeve publike për qëllime partijake fushate. Është me të vërtetë e rëndësishme që rastet e pretendimeve për shkelje të hetohen plotësisht dhe kur ka prova të besueshme, ato duhet të ndiqen penalisht. How would you rate the process? Si do ta vlerësoni këtë proces në krahasim me zgjedhjet e kaluara në vend? It's fair to say that Albanian elections have seen... Mund të themi që ciklet e fundit të zgjedhjeve në Shqipëri janë shoqëruar nga një shkallë tensioni politik apo partijak mjaft të dukshëm. Unë mendoj se kjo fushatë elektorale padyshim u shoqërua me një tension të madh partijak. Do të thoja që ishte e ashpër në retorik, por pa shumë substancë. Është e rëndësishme që partitë politike të drejtohen jo vetëm mbështetësve të partisë tyre, por gjithashtu të zgjerojnë apelin e tyre tek një pjesë e madhe e shoqërisë shqiptare që nuk i takon domosdoshmërisht një partije, por sheh se cila është oferta më e mirë për sa i përket programit të partisë politike që plotëson interesat e tyre. The main opposition party, the Democratic Party. Partia Demokratike nuk e ka njohur shprehimisht rezultatin e zgjedhjeve dhe kryetari i saj Lulzim Basha po flet për një masakrë elektorale dhe deformim të rezultatit për shkak të praktikave të qeverisë dhe Partisë Socialiste. Si e shihni këtë pozicion të partisë kryesore të opozitës? Mendoj se duhet të shihet në kontekstin e faktit që ne ende nuk kemi mbaruar me procesin zgjedhor. Nëse partitë kanë kundërshtime për mënyrën se si është kryer procesi i votimit, se si ka funksionuar llogaritja e votave, tani është koha të mbledhin prova dhe t'i paraqesin ato dhe të përdorin mekanizmat ligjor, të cilat duhet të japin vendimin për këto çështje. Këto mekanizma ligjor duhet të punojnë me transparencë për të siguruar që ankesat dhe mosmarrveshjet të zgjidhen në përputhje me ligjin dhe në përputhje me interesat e votuesve. Është shumë e qartë që partitë politike si Partia Demokratike janë të interesuara që të ndjekin procesin e zgjidhjes së kontestimeve në mënyrë të plotë dhe unë besoj se zoti Basha e ka bërë të qartë synimin e tij për të ndjekur ato mekanizma ligjor. Dhe përsërisht që kjo duhet të bëhet me shpejtësi dhe transparencë. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që udhëheqësit politik ta përdorin zërin e tyre në mënyrë konstruktive dhe të shmangin atë lloj retorike që mund të entuziazmojë përkrahasit e vet, por që mban të ngritur tensionin që duhet të zbutet pas zgjedhjeve. This is the first time that a party in a... Është hera e parë që pas rënjes së komunizmit që një parti në Shqipëri fiton një mandat të tretë. Nga ana tjetër janë shprehur vazhdimisht shqetësime në raportet ndërkombëtare për korrupsionin, reformat, hapat prapa në procese demokratike, probleme me mediat. Si mendoni se mund të përmirësohet gjendja për këto probleme që kanë penguar deri tani integrimin në Shqipërisë? These issues have been top of mind throughout. Këto probleme kanë qenë në qendër të vëmendjes gjatë gjithë tranzicionit të demokracisë së Shqipërisë. Ne e dimë që Bashkimi Evropian po e shen nga afër zhvillimin e këtyre zgjedhjeve si një sinjal lidhur me përparimin e Shqipërisë drejt demokracisë dhe do ta përdor këtë vlerësim për të përcaktuar se si dhe kur të merren hapat e mëtejshëm për negociatat zyrtare për antarësim. Mendoj se ky është një shans pikërisht për qeverinë dhe shoqërinë civile dhe sektorin privat për të vendosur ura, për të krijuar dialog dhe për të arritur konsensus mbi politikën publike, si për shembull për sistemin e financave publike, për prokurorimin publik, për qasjen e drejtë në media, qasje dhe trajtim të drejtë nga sistemi i gjykatave dhe agjencitë tjera të pavarura. Kthimin e parlamentit të gjitha partive të mëdha do t'i shërbej jashtëzakonisht këtij procesi. Thank you very much, Mr. Benjamin. Thank you very much.